Por, në esencë për mua ka qenë, është naivitet prej të dyve. Pra, për dy kushdo që është kryeministri i Kosovës, që nuk te i kalohen edhe i Shqipërisë, që nuk te i kalohen i natë, ta thëmë, qoftë edhe i dhënimet personale për te i kalu, sepse raportet ndërshtetërore nuk mund të ndërtohen në shtetet serioze nga raportet personale, e sidomos në rastin tonë, kur ne kemi nevojë për njëri tjetër. Do thotë, ne kemi nevojë jashtëzakonisht shumë, edhe Shqipëria për Kosovën, po Kosova duhet të pasë parasysh që ka jashtëzakonisht shumë edhe në këtë ndryshim të gjeopolitikës për Shqipërinë. Domethënë, pa marrë parasysh ne a bashkohemi, a çka ndodh në të ardhmen, po ne kemi nevojë për raporte të tepër të ngushta, edhe të afërta, edhe të koordinuara me Republikën e Shqipërisë. Kjo që ndodhi ishte vërtet me tregu drejtën, unë edhe u habita ta zëm, ishte një fushat dje, kur unë mendova që do të ketë takim të zotit Rama me eksponent të politikës. Unë, kur u paralajmëru, se po më lidhen për të rëzu qeverinë, thash, ku jo mune? Po bëj shaka. Po, në margjinë të një maris. Po, pëse nuk kam ftu. Pëse nuk më kam ftu. Do thëtë nëse i takoj një subjekti që është opozitar në raport me... Plus tradita në leke që këtë me konspiracionë. Po, pra, të vazhdushme. Pra... Më dhënë prej treshëve që i kini post një të gollë, të ashtë i kina bot 30. Tjesh u habita dhe me tërgu drejtë mu më do groteske dhe kjo në një shëshi normali ishte doshtë më këtyn diçka edhe me humar. Më në kur dul fotografia me gazetar të njoftën që ata gjithë me i bo bashkë i kanë interesat e kundër ta. Ata analista, ato studio, ta thëmë, televizive, kanë edhe interesa edhe konkurencë, edhe tjera me zvete. Për mu ishte groteske dhe duhet këthyrë, po thëmë, në një humor, në një nështë ironi, po ajo vazhdoj, pas ta ju, aj, ta thëmë, ndjenja se popozihet diçka, edhe nëse ka me të kjë vend që të rëzohët një qeveri që i ka marë 51% me analista, normalisht ata mund të ndikojnë në krimin e opinionit, por nuk ndodhë rëzimi për studiove televizive. Do më kjo është edhe me, kjo është kush dhe qoftë gazetar mi dhonë edhe vetës, se në këtë vend gjithë kush jep, jashtë po që si ka, si themi, ndikim në shëqëri. Si të mos gazetarët e abin pak gjënë. Po, edhe konsideron si njerës që pa cilët nuk do thot ata e din të vërtetën absolute, edhe kure thonë ata, kjo... Mussolini gazetarë ka qëtë. Po, shikon, ajo pushteti 4 dhe ne, gjdo respekt, marshimin në Prishtinë. Une nuk për e mojë, po flasë në kontekstin, në kontekstin për cilën po flasim... Një mikë jemi qmuar, qëtu... Berisha ka, pra, e ka bo, pastaj e ka rizit, pra, që ja që pa përbën Roma, se pastaj i ka jop një farë rulli, kështu... Unë isha në takimin e fundit, unë isha këtë promovimin e librit të Zotin Verhoxhaj, dhe aty vërtet ishte galat, sepse kishte atë shumë njerës, dhe aty kishte shumë njerës, sepse u paralajmëru edhe ardhja e Zotit Rama edhe e Ali Ahmetit, dhe aty u qunë gëgja shumë mesajë interesante prej Zotit Rama, qoftë shpjegimi i pjesërisht më pak foli për Balkanin Afër, për një raport në Serbinë, edhe këtë qështjen që e trajtoj avniju të qështjes radikalizimit, po edhe foli shumë për qështjen e gjukatës, edhe një ofenzive që Shqipëria do të filloj prej shtatorit, në raport me gjukatën speciali, në raport me raportin e Dikë Martin, Këshillë të Evropës, kjo mu dukë sa e quditshme, atë që dhe thashtë mos ka dhe nëjë sinjal të caktuar, ndërkomtar, për nëjë zhvillim të ri, dhe të në raport me, jo do mos do me zhbërjen, të thëmë të gjukate, sepse gati shumë e fështirë, përshka këdhe të votave në kuvendin e Kosovës dhe mënyrës në sindron e kushtetuta, po spohu për zbehjen e rolit të saj dhe krejt ati imajin negativ që kishtë aty. Nuk e di, unë piva një kafa aty dhe pasta e pash në sfejtë zotin Kurti, a kishtë një takim të fundit, nuk e pash do t'i Roma, nuk për spekulejtë, a kishin kryeministra të një takim të fundit sot në mbrëmje, por gjithësësi takimi në përcova, tash për të këthejmi pak të takimi, se s'po nuk falem për takimi. Se të ka tek një mizë si Roma sa i qeni aty, aty valonë në shkatjen vërdovë. Unë e përcova takimin, edhe përshkak se kam qenë vetë pjesë një 2-3 takimeve, paka shumë e di prapavijen edhe i di të themë plusat dhe minusat e këtë në takimeve, kam qenë prej atyre që
ju kam gëzu kënë takimeve, po pashtu prej atyre që kanë thënë se takimet e kanë shterë mundësinë dhe duhet kalohet në fazë tjetër të bashkëpunimit, që Zoti Rama diçka paralajmërojnë takimin e dy kuvendeve tjera. Ajo që nuk e merdhi mirë me tregu drejtët këtë takim është dikush që absolutisht nuk u përmend as prej medjave, as prej askujt, është që ka ndodhi me sekretariatin. Thotun, një prej, me dhe, po më nëjë që një prej të arritura me matë më dha, në mledhin e qeverisë e kaluar, në mledhin e qeverisë të dy ministra, të dy krye ministrat, folën për krimin e sekretariatit, madje nëse zgaboj, ishte dhe dakordu, mund të gaboj për Blendi Kajsiun që tjetë, apo dikush për këtyre emrave. Pak, më të është kjo, njerë është caktu Fatmir Lima. Jo, jemi duke, po, Fatmir Lima ishte koordinator, Leo, ndërsa në mbledhjen e kaluar u marrë vendim për krim të sekretariatit. Kjo është pse është shumë e rëndësishme, se tash po ta flas edhe nga mbrenda, sepse është e pamundshme kalimi në një fazë të re të bashkëpunimit, pa krimin e mekanizmave të përbashkët, që u rrin gati zbatimit të marrëveshjeve, që i tregojnë defektet që krijojnë hapësirë për marrëveshje të reja dhe propozojnë. Ato ne kom quaj gjithmonë një burokraci arshme kombëtare të përbashkët. Edhe vetëm merre modelin e Brukselit, se po duhet më përsërit nga vitin e vet apo nga mbledhja në mbledhje. Merre Bashkimin Evropian, merre Beneluxin, merre Këshillin Nordik. Ata bashkunojnë ngush sepse kanë kriju, jo pse kur kthehen ministrat i kryjnë punët e veta, sa ata kur kthehen në shtëpi i kanë të lashët e veta, apo kanë kriju mekanizma të përbashkët, cilë çdo ditë sigurisht. Njerëz paguhen për shkak të zbatimit ligjeve të BE-së të marrëveshjeve dhe ju rrin gati qeverive që ato të zbatojnë. Ata kanë shku deri në krimin e gjykatës evropiane drejtësisë. Dhe unë kam bërë kërkesë edhe personale, edhe atëherë kryeministrit Mustafa edhe Rama, që ne duhet të kalojmë në krimin e mekanizmave të përbashkët. Jam gëzu kur vitin e kaluar, në mbledhjen e kaluar, u kriju sekretariati. Sekretariati sot është dashur të jetë aty, të raportoj, për marrëveshjet, sa marrëveshje kemi, e tjera tjera. Nuk u përmend, po, pse, sepse për veti personalisht e konsideroj shumë të rëndësishëm.